Një vit përpara zgjedhjeve vendore, duket se socialistët kanë vendosur të ndryshojnë sjellje përsa I përket kundërshtarëve politik. Pas 5 vitësh ndarje dhe luftë, Partia Socialiste duket se ka vendosur të bëjë një ftesë, ndoshta edhe formale, Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në selinë e partisë, drejtuar nga Monika Kryemadhi, ka mbërritur ftesa për t'u bashkuar ditëlindjes së 31 të selisë rozë. Burime nga Partia Socialiste shprehen se në festë është ftuar edhe kryetarja e LSI-së, Monika Kryemadhi. Të dielën, në orën 19:00, socialistët do të organizojnë një pritje në oborrin e kësaj force politike. Të paktën për një ditë, PS dhe LSI kanë ulur armët politike që të gëzojnë së bashku këtë ditë të shënuar për të majtën shqiptare. Ende nuk dihen arsyet e këtij armpushimi, por kjo ftesë vjen në një moment kur Presidenti Ilir Meta I erdhi në ndihmë Partisë Socialiste, duke lëshuar dekret për lirimin nga detyra të Bajram Begajt nga Stambolli, pikërisht për të mos djegur raundin e 4 të zgjedhjes së presidentit të ri, që do të zëvendësoj vetë Metën pas 24 korrikut në postin e kreut të shtetit. E po në këtë datë, Meta do të lërë mandatin si president duke ju rikthyer politikës aktive. Vetëm një ditë pas 24 korrikut, LSI ka vendosur të thërras konventën, por ende nuk dihet nëse Meta do t'i bashkohet forcës që krijoi. Gjithashtu ende nuk është e qartë nëse Partia Socialiste I ka dërguar ftesë edhe Partisë Demokratike, të paktën për ato që e quan zyrtare të përfaqësuar nga Enkelejd Alibeaj.